Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha doli para medias për të sqaruar se çështja e financimeve ruse është përgjegjësi personale Lulsin Bashës, duke theksuar se PD-ja nuk ka asnjë lidhje me këtë çështje. Lideri historik i partisë më të madhe të opozitës listoi të gjitha qëndrimet e Partisë Demokratike pro Shteteve të Bashkuara në 3 dekada, për të vënë në dukje se s'ka asnjë lidhje mes Moskës dhe Selis Blu. Nga informacionet paraprake që kam për fondet që Binjata ka dërguar tek Nik Muzin, ashtu dhe një pjesë e madhe pagesave që Basha ka bërë nuk kanë kaluar nga arka e PD-s dhe fondet e PD-s. Duke distancuar plotësisht nga kjo aferë kryeput personale e ish kryetarit Partisë Demokratike, kërkojmë hapjen e një hetimit të plot për të larguar çdo dyshim që lidh PD-n me fondet ruse. Kreu i PD-s Berisha shpjegoi pse ka mbrojtur Lulzin Bashën nga viti 2017 deri në vitin 2021 për këtë çështje, edhe pse ai vet ka pranuar se ish ambasadori amerikan Donald Lu i ka çuar një dosje për Bashën dhe fondet nga Rusia. Unë në atë kohë, midis artikullit të gazetës Mother Jones dhe asaj që me betohej Lulzin Basha, i besoja Lulzin Bashës, kur me erdhe njoftime se nuk janë paguar para nga diaspora, atëherë mendova që Mother Jones paska pas të drejtë. Dhe ky më ka mashtruar mu. Por apo përdor Sali Berisha një standard të dyfisht në raport me Departamentin Amerikan të Shtetit, duke cilësuar të pabazuar vendimin për ta shpallur ato non grata, e duke pranuar pas një hezitim, gjetjet se Basha ka marrë para nga Moska. Në rastin tim, është gjerë tani një vendim sinemateria, pa asnjë fakt, argument, dokument, kurse këtu në të rast flitet për personazhe ruse me emra, flitet për Binjatën, kompani ruse në Skoci, flitet për fonde 500.000 apo 600.000 dollar. Nga ana tjetër, Berisha garantoi se gjithnjë partia demokratike do të jetë në krah të BOE-s dhe SBA-s. Në këtë rast garantoi shqiptarët dhe partnerët e Shqipërisë se Partia Demokratike ka qenë dhe është e do mbetet parti e interesit kombëtar e vokacionit orientimit euroatlantik të kombit shqiptar. Në 13 shtator, mediat kryesore ndërkombëtare publikuan pjesë nga një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit për influencën ruse në 24 vende të ndryshme të botës. Në lidhje me Shqipërinë, ky raport vinte në dukje se Partia Demokratike në vitin 2017, kur kryetari i saj ishte Lulzim Basha, ka përfituar 500.000 dollar nga Rusia.